Nga dita e sotme, Partia Socialiste ka ndezur motorët e fushatës zgjedhore. Ndërkohë, Opozita e Bashkuar në 2 qershor do të mbaj protestën e 7 kombëtare. Sekretari organizativ i Partisë Demokratike Durrës, Luan Hoti, në një intervistë për Adrianet, në vizon se qëndrimi i Partisë Demokratike, por edhe i aliatëve të saj, nuk do të ndryshoj, duke vënë theksin të domosdoshmëria e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Qëndrimi i jon tashmë dihet, ne nuk marrim pjesë në zgjedhje. Partia Socialiste të vazhdoje vetme, si që është mësu për 25 vjet të bëj votime, jo zgjedhje. Ne jemi parti që kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Demokratë dursak janë organizuar për të marrë pjesë masivisht në këtë protest. Si çdo protest, edhe të kjo protest janë marrë gjitha masat që Durrësi do përfaqësohet rreth 4.500-5.000 qytetarë, do marrim pjesë të kjo protest. Protestat do jetë masive, do jetë me kohë gjatë, dhe do vazhdojnë deri sa ky kryeministër të largohet, deri në krijimin e qeverisë tranzitore. Bazuar në denoncimet që vinë pranë Selisë Blu në qytetin bregdetar, Zoti Hoti thekson se format e presionin dhe qytetarve e kanë shtuar revoltën populore. Si kundër përgjigje, do të ketë një numër më të lartë protestuesish. Denoncime kanë të vazhdushme për çdo protest. Merë me antë të policistë për gjithë protestusit që fotografojnë policia atje, si duke t'ju ausjedhin e përqarqje dhe shkojnë i majnë, i mbajnë që mos shkojnë protest. Këto janë gjëra të vogla që nuk e di sepse mendojnë se duke bë kështu lloj presionesh, janë të vjetra tashmë, mendojnë se qytetarët, revolta e qytetarëve për këtë qeveri pushtohet ditë për ditë. Fjalë, këta më tepër nxisin njerëzit për shkum protest me këto lloj mënyrash të paturpshme që marrin njerëzit në përkomisariate vetëm mos shkojnë protest, është e pakuptueshme realisht. Por nuk i ka ndalu opozitën të lloj masash, do jemi më të shumë në numër dhe mos menojnë se na friksojnë. E kam përsërit dhe ja u kam thënë edhe në intervistat me pashme, nuk na friksojnë me këto lloj mënyrash. Ne do jemi në protest. Demokrati Dursak deklaron se një ditë më parë janë dorëzuar nga forca politike që ai përfaqëson listat me emrat e komisionerëve që do të monitorojnë procesin zgjedhor në 30 qershor, si një drejtë që e jep ligji. Unë kam qenë person që i dorëzova dhe listat u pranuan të komisionerve, ne do monitorojmë procesin, jo se do marrim zgjedhje, pjesë në zgjedhje, të ta harrojmë, por duke qenë se ligji na jep që të kemi komisionerë si parti parlamentar, kemi ndjek procedurën tonë ligjore. Është pranuar, nuk është refuzuar. Është pranuar. Partia Demokratike Durrës po ndjek me shqetësim emërimet e njëpasnjëshme në krye të institucioneve kryesore në qytetin bregdetar, duke cilësuar edhe si shqetësim të të majtëve faktin që këta drejtues vijnë nga Tirana. E kemi qëndrimin sepse çudia nga takimet që kemi të vazhduar si për protestën, si për problemet që kanë qytetarët që vijnë nën kohën dhe një nga shqetësimet është se si ka mundësi që ky qytet nuk pas ka djemë dhe vajza për të drejtuar institucionet në Durrës. Dhe po ta shofish janë ditë një 4-5 institucione që janë të mruar nga rilindasit në Tiranë. A thu se kjo qytet, kjo parti socialiste nuk ka djemë dhe vajza për të drejtu institucionet. Pra, e kupton që shteti ka kalu në një dorë ku emrimet gjitha bëhen vetëm nga Tirana. Pra, korrupsioni ka arrit në atë pikë sa edhe emrimet i duan të bëhen nga Tirana. Ky qytet sikur s'ka njerëz. Dhe kjo është një nga këto pikat që njerëzit janë shqetësuar, që edhe në takime që kemi me socialistët të thjeshtë, me fjalë janë të shqetësuar si ka mundësi thotë ç'a po ndodh me këtë qytet. Gjithë ky qytet, nuk pasha lider për drejtuar institucionet. Korrupsioni ka arrit këtu sa gjithçka duhet kontrollohet nga lart. Njëherësh, kjo forcë politike ndan edhe shqetësimin për publikimet e fundit në media, siç janë projekti 260 milionë euro për rrugën prej 17 kilometrash Milot Balldren dhe tenderat e shpallur sekret shtetëror. Qëndrimi jon ka qenë edhe më jeshëm për këtë lloj korrupsionesh, sepse ishte opozita që denoncoi korrupsionin tek rruga e Astirit dhe që po preston për 4 muaj. Po e njëjti fenomen. 20 milion 1 kilometër. Rruga Milot Balldre, 17 milion 1 kilometër. Pra, këta janë ditët e fundit dhe çatë gjenë financa, duhet t'i glabrojnë edhe ato dhe këtë shtetë t'a lejnë pikë t'halit. Dhe kjo janë revolta që dhe protestat, numri protestu shtohet çdo ditë.
Këto janë. Pushtetet tuja është prit balanca pushteteve. Parlamenti me kushtetu duhet jetë 120 vetë. Normalisht sa kemi sot? 120. Flitet nga analistat, jo po ka 94, po ka 84. Të gjitha numrat dalin bas 120-ës. Nuk ka 94 pa 120, nuk plotësojnë korumet, nuk ka 84 pa 120 në parlament, nuk ka 71, si dhe numri 71 në parlament. Bas 120-ës, sot sa deputet kemi? Korupcioni, masiv. Astiri, Milot Bodre, Rruga Arbrit, kam me gjeni institucionet 236 tendera sekret. Kemi dhe tendera sekret ashi. Korupcioni është që sheshi. Dhe normalisht që protestat do shtohen dhe në rëzimin e këti kryeministri. Në lidhje me emrat e kandidatve që do të përfaqësojnë Partinë Socialiste në zgjedhjet e 30 qershorit, Zoti Hoti deklaron se... Se mendoj që edhe këto kandidat kanë për këtë rejtë se janë kandidat formale dhe ata. Në duken si kandidat serios. Ska dhe thonë ka mund të rriqen në kare dhe... Po sigurisht që dhe të rriqen se nuk ka zgjedhje në Shqipëri të harrojnë. Por, a do të intensifikohen protestat e opozitës? Pra, në përfundim me theme që protestat do të intensifikohen? Pa tjetër. Deri në rëzimin e kësaj qeverie të korruptuar dhe kriminale. A keni besim që do jarin që vim të përfundim? Sigurisht. Numri i shtimi numrit të protestuesve na jep besim që ne do të arrijmë të qeverisë. Ditën e nesërme, opozita bashkuar do të zbresë në shesh në orën 19 në protestën e 7 kombëtare.